të gjithëve Mitaelë në kanalin tim. Ju që nuk më njini, orë të jeni të rinë të kanal, u që me mendi dhe të përreqoj ju për lëqin të video, orë të roni të bëni që për të karaj ju lutë, pa të më ndimoni të më. E keni pare edhe nga titulli video të port, sot të përreqoj disa produkte që i kam bler si online, atë të tu jo online, të rort mani, po pjesa më e madhe janë online. Fillojmë me videon pa umbrë. Pare do fillojmë me ato produkte. Janë 4 produkte që kam blerë të Rot Money, jo online, pra. Së pari kam blerë këtë pudrën, një pudrë jo likuide, matë. Në këtë formë nga Essence, numër 01. Nuk e kam përdorë 2-3 era që ku e bleva, nuk është që më pëlqej në gozhatë të kërcëtur. Por ta të ta provoja, po më bënd të mërsy. Që dy të kam blerë këtë primerin në Gold Flake Primer, Rivala de Lop. Kam në numërin në 01. Arta një primer arsur të silikon nuk e ti që ta. Po arta shumë i mirë, e kam provu 2 herë dhe poret a i mbulon arta shumë mirë. Poret. Edhe më pëllëqe. Së të reti kam blerë këtë vikërtin të prejtë nga Katërit. Nuk e kam provuar akoma, që të të koni. Që qashtë për këtë produkt të ka review shumë të mira, dhe qa e gjeta që të nuk kite ku ka mi këtë rotmani, kanë nëmbaruar këtë loj, dhe nuk kam partë mund që të blej, por qa e partë tani që kitin arë dhe direk këtë mora. Dhe produkët i fundit të Rot Money është që pudra vikërtuese të transparente nga Essence. E kam përdorë 2-3 herë dhe më ka pëlqyer. Më ka dhënë një pëlqim gojat mirë, shumë e mirë. Numri 4. Dhe ju rekomandoj këtë dhe këto të dyja ju rekomandoj. Nëse pudrën të nga Essence nuk është të më pëlqeu goxha dhe nuk ju rekomandoj ta prilini. Këto ishin produktet që kam blerë jo online, tani produktet që kam blerë online. Si të dini, unë jam e vikërtuar për të gjërave online. Unë rri 24 orë në vajtje interneti, në Instagram, edhe qikoj loj produktet, dhe që mërë të t'i blej. Dhe të arëgju lejka jam e para. Vëllojmë me këtë parfumin, që isë në kuti po normal, unë o, që nga kutia, që të nuk dua të gjë shumë vënd. Ka që aromë lullet, dhe mu aroma e lulleve më përlëqe në gërgja. Ertë nga Great, Flower by Great. Kite një aromë shumë të mirë, po vetë më vjen në keqe të të ertë me këtë. E të pak i vogël. Po, ka gjitha produktet edhe. E to i do mja vëtoj në vënd të verët. Qetëra kam porosita këtë kërcyetin e qerëpikve, pati unë nuk kite, dhe jo për të porosita, nuk jam penduar e fare, po nga që kam rëtum frikë, ta që do mi këpur të qera pika nga momenti në moment.
Dhe e përdorë, po e përdorë me aqë delikatet, me aqë fëri, të tua ti do mi këpuqë e... Nejte. E përdorë me qumë fëri këtë, po e përdorë. Qitër e produkët, të kjo më duke qumë e vlerë, kam marrë këtë kuletën e vogërë. Të të kam kuleta, po i kam të mëllaja, kuleta lekët, dhe më pëlqyen në këtu xhepi i madh, këtu hapet, e që të këtu, janë që ato kuletat e vjetëra që më të bukura, më pëlqyen në që më këto loj, dhe këtu ka xhepë për të vënë lekët, e që më kjo dhe e që më bukura, më pëlqyen. Dore, kam marrë në daturi me këtë produkt. Dhe të artu me nevojë të me kupëtore tantat të vogla. Dhe të unë i kanë të në qeva tantat të vogla dhe ku dalë. Dhe një për e tyre artë dhe kjo. E kam porosit në të vaqe. Do ju alë në ditë të këri për që më portë. Vaqe. Dhe mund të cikoni. Ka gjera të në bukura dhe të me ekonomike. Dhe të unë ku pëleje duhet edhe pak ekonomikë. Edhe e të që tanë të vogët. U më përloqen në gorda, nuk kërtu me male, nuk kërtu me gjëra. Nuk dhe gorda gjëra, do më të në dy të re gjëra mund të gjajit të vogla, por të me bukur edhe për dimër, a që ka këtë pjetën në që i pëllur, edhe më përloqen u të me bukur, që i e punuar me dorë duket. Po nuk betoj e punua me dorë, po nuk e di. Tanta qeter, ishe qor tanta. Po këtë tantën në mund të jem penduar pak, pak vare ta e pëleva, që të më pëleqe u erën e parë, unë vi kërtu e me erën e parë, parë të ta erët e dyta, nuk kërtoj që më pëleqe në gorda. Ka një xhepë të mbrapa, mi për të xhepat okej, janë. Ka një xhepë të mbrapa, ku vërë që pejtë të telefonin. Dhe ti të xhepa këtu. Një xhepë të tu, dhe një xhepë të malla këtu. Por të xhepë dhe me këtë figurën edhe. Po e të me bukur. Dy produktet e të fundit. E të qo qumër që vejzuor, e të qumër të qo në vak. Për të lavityrën me papaja. E të gorda i mirë. Po vetëm një gjë që nuk të konë me të produkt. Është të ka rëcun pak nëzirë rëcun pak. Ajo mund të ketë të gurda produkët të përënda, por nëzirë rëcun pak, edhe që nuk më përlëgjen, nëzirë me zore nëzirë. Ja të cikojmë, që ja për mërë shumë informacione për këtë produkt. Larë vëtyre me papaja, e partu me vitamin E, par të të ronë në vëtyrën, ne këndyrën, të be rullat, unë nuk kanë rullat, vetëm të sytë, mund të kemë par të të ronë në poret, edhe parandalon në kryimin e akneve, lële kurën e butë, po që ardë, të e lëqën të butë, të dorimi ma të dorimi, okej, produkët i qeter, Qërë të me mirë, janë 10 marë të ka tu, me oil, me vaj u liri, janë të mira, bubble, 2 sekunda, që japim informacionet të cakëta.
Letë të topë, matë të me balët të garduar, po, artëmër të vorëm topa, papëllë, nuk e di që i dëratuar të leqituar të për vëtyre. Në vakët të tu top me ojë, me vaj u lirë, në të tu top të matë të me balët. Nuk e di. Ndorë që ta e kanë të këruar o gabim, produktet e tjerë. Tani, gjithë porosia u bë për këtë serumin. A me vitamin E, shumë i mirë, e kam përdorur, dhe ma lë vetëm në çun të butë dhe të hidratuar. Nuk i ta një serum, e la i ta në kërëkim të tyre. Ja. Serum o vityre mullet fukocionar, vitamin E, plus vitamin C dhe acid hyaluronik. Hidraton në lëkurën, formon në një barierë mbrojë të që jatë të lëkurët, e lë lëkurën të që këllëgjët me antirull, i cili të butë të parëllon të rejë lëkurën, e qakënë të përësit të pejtë. Në vakët të përreqin e akneve nuk duhet të që më gjë, që të nuk mi ka, që mi ka ndaluar, nuk më ka ndalë të makëne, po prapë më ka ndalë dita të vogla të një edhe. Ty produktet e të tjera, njërin e kam blerë kremër qytë, do ju atjelë voto, që të nuk e kam për momentin këtu, dhe të loma mami tima që të ja bleva ataj e qenë të përërqyt nuk e di e qikoni tu nuk e qikoni me gjithë do ju atë regoju e qenë të përërqyt e që rullat të të ndorë të lëkurën me vara qoja dhe pluro kalëqium përëdorimi patëllarit të vytyra të jelëni në të citë të vogële në duar dhe më të dojë një për e qyve. Nuk e di ta e vej këti kalëna që të numak, nuk e ka përdor, ka vëri këtë përdori. Kam bler e lë dy të sponza, po njëri në jalar të mamit, të kjetëri në majit të vetë. Nuk i qatë të ponë, po artu me mbuta nga ka i lizenër të kërua të të kutia. Normala, imitime, nuk ka janë original, po artu me mbutë. Dhe më përlëqen gorda. Kjo i të videoja qërtë me të për e të i t'ju përlëqe i kjo video dhe produktet e që kam bler, po të rroni të lini komente, po të ju përlëqe u kur të produktet të ju pëlqeu, më të roni të lini dhe like dhe share, ju lutëm dhe që për të karaj, më të roni të bëni dhe që ty pëni atë gjile në vogë. Par të jërë që me nevojit me, okej, ne që gjithë mund, takojmi në video në ardhët me,